Robbery për proces verbal që të akuzuarit janë të pranishëm në sallën e gjyqit me përjashtim të Zotit Krasniqi që na ndjek përmes videolidhjes dhe për këtë ka marrë leje. Sot do fillojmë me dëshmitarin e prokurorisë. Është dëshmitari me numër 03170. Ju lutem, kalojmë në seancë private. You answer me in public session. Thank you. Sekretari im në seancë publike.
Witness, you will need to. Dëshmitar duhet të qëndroni në këmbë, duhet të çoni në këmbë. Mëngjes dëshmitarë. Asistentja e seancës do t'ju jap betimin solem, të cilën duhet ta bëni në bazë të rregullores së gjykatës. Do ta lexoj unë dhe do ju kërkoj që të pajtoni në fund me betimin nëse pajtoheni me të. Kështu që përsërit pas meje. I ndërgjegjshëm për rëndësinë e dëshmisë sime. Dhe përgjegjësinë time ligjore. Deklaroj solemnisht se do të them të vërtetën. Krejt të vërtetën. Dhe vetëm të vërtetën. Dhe nuk do të mbaj të fshet asgjë. Për të cilën kam dijeni. Faleminderit dëshmitar, tani mund të uleni. Did you understand that? Dëshmitar, kuptove betimin që sapo bëre? A pajtohesh me të? Faleminderit. Ceremony we will start with. Sot do të filloj me dëshmin tuaj. Në fillim do të filloj prokuroria. Megjithatë, përpara se të fillojmë, un kam disa udhëzime që duhet t'i them, sepse na ndihmojnë të gjithëve me dëshmin tuaj. Sot do të filloj me dëshmin tuaj, që mendohet se do të zgjas për afërsisht 2 ditë. Siç mund ta dimi, mund ta dinë në fillim i bëm pyetjet prokuroria, pastaj mbrojtësi i viktimave. Më pas kanë të drejtën ekipet e mbrojtjes t'ju bëjnë pyetje, si dhe gjykatësit e panelit gjithashtu mund të kenë pyetje për ju. Prokuroria ka kërkuar 1 orë e gjysmë për pyetjet e veta. Mbrojtësi i viktimave rreth 1 çerekore, ndërsa ekipet e mbrojtjes kanë logaritur 5 orë e gjysmë për pyetjet e tyre. Inkurajoj të gjitha palët të jenë sa më të kujdesshëm në shfrytëzimin e kohës kur të bëjmë pyetjet. Trupi gjykues mund të lejojë pyetje shtesë nga prokuroria nëse përmbushen kriteret. Dëshmitar, përpiquni të përgjini qartë me fjalë të shkurtra. Nëse nuk e kuptoni një pyetje, lirisht kërkoni që pyetja të përsëritet, ose thoni që nuk e kuptoni në mënyrë që ta sqarojmë. Gjithashtu, mos haron të na thoni ku i bazoni ju faktet dhe rrethanat për të cila do t'ju bëjmë pyetje. Në qoftë se prokuroria ju thot të flisni për korrigjimet që keni bërë në deklaratat tuaja, ju lutem, thoni me zë për proces verbal që deklarata me shkrim bashkë me korrigjimet që keni bërë pasqyron saktësisht dëshmin tuaj. Gjithashtu, flisni afër mikrofonit, prisni pak para se të përgjigjeni dhe flisni ngadalë për përkthyesit. Gjatë kohës që do të jepni dëshmin në sallën e gjyqit, nuk duhet të diskutoni me askënd për mbajtjen e dëshmisë suaj, jashtë sallës gjyqit. Nëse dikush jashtë gjykatës ju bën pyetje për dëshmin tuaj, na vini në dijeni. Ju lutem, mos flisni më nëse u them unë të mos flisni më, dhe gjithashtu, mos flisni më nëse ngre dorën, sepse kjo do të thotë që unë do të jap një udhëzim. Nëse keni nevojë për ndonjë pushim në çdo moment, na thoni në mënyrë që ta bëjmë të mundur. Dëshmitari kuptua të gjitha këto? Tani do të fillojmë me prokurori që është në të majtën tuaj
Prokuroria do t'i bëjë disa pyetje, dëgjojini me vëmendje. Mirëdita dëshmitar. We have met before, but... Ne jemi takuar dhe më përpara, pa unë të prezentohem sërish, unë jam James Paç, jam prokuror, tek prokuroria dhe du të bëjë pyet për një orë gjysmë. Për para se të kalujmë në seancë private, për të folur për disa nga të dhënat tuaja personale, dua të them, si që a thashtë gjatë seancës përgatitore javën e kaluar, nuk du t'ju bëj pyetje për çdo aspekt që ju mund të keni informacion, por ekziston mundësia që të pranojmë disa nga deklaratat që keni dhënë më përpara, ku gjendet ky informacion. Sidoqoftë, për ta bërë këtë, duhet të ndjekim disa hapa procedural. Të ndëruar gjykatës, duhet kalojmë për një minutë në seancë private, sepse dëshmitari është me masa mbrojtëse. Kryegjykatësi, ju lutem të kalojmë në seancë private. Sekretari, jemi në seancë publike. Gjykatësi, vazhdoni zoti Paç. Faleminderit. Të nderuar gjykatës, materialet që doja të shohim sot nuk janë për publikun. Do të thotë të fillonim materialin 051-775-051-780, red 2. Faqa e parë. Po dhe të dalë për bri me të njëti material, por me faqën që mbaron e 051-777. Witness, do you see two documents? Dëshmitar, a i shini dy dokumentet që keni përballë në të majtë Shqipja, në të djathtë është Anglishtja? No, the documents... Këto janë intervista që keni dhënë për mnikun në datën që është këtu. A ju kujtohet që keni dhënë një intervistu në mnikut?
765 deri në 051770 red 3. Në fillim na nevojitet faj çaj e parë dhe për brito doja të ishte 051765 deri në 051070 et red 3, ju lutem. Witness once again. Dëshmitar, a shini përsëri dy dokumenta përballë, në të majtësh në shqip, në të djathtë janë është në anglisht. Shihni. Po, po, sa. Po. Now, as you can see. Siç mund ta shihni, kjo është një intervistë që është dhënë për Prokurinë Speciale të Republikës së Kosovës në datën që shohim në dokument. A ju kujtohet që i keni dhënë një intervistë të Prokurisë Speciale të Kosovës? Po, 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 më kujtohet që i kujtohet intervistë. And if we could please zoom out a little bit and... I lutem sekretarit të zmadhojmë pak më shumë faqen dhe të shkojmë në drejt fundit të faqes. Dëshmitar, në të majt të ekranit që ke përball, a she një nënshkrim poshtë emrit tënd dhe as nënshkrimi juaj? Thank you. I'd like to Faleminderit. Do doja të shihnim faqen tjetër, 051770, ju lutem. Thank you, witness. Dëshmitar, edhe këto janë faqe të së njëjtës si intervistë që pam pak më përpara. Unë desha të ju pyes, a njini në shkrimin poshtë në të djathtë të Shqipja? Shini poshtë e mëri tuaj, është në shkrimi juaj? Në shkrimi tim. And court officer at next... Lutem sekretar tani, shojmë atë 053-191, vizë të rë e të, pjesa 1, revised red 3. Për bri, me materialin 053-191, vizë të rë, vizë e të, pjesa 1, red 3. Dhe na nevojitet faqa e parë të të dyja materialeve. Thank you, court officer. Faleminderit. Dëshmitar, tani në ekran janë dy dokumente të tjera. Në të majtë është në shqip, më të djathtë është anglisht. Kjo është një intervistë që i keni dhënë ZPS-s, pra zyrës së prokurorit të specializuar këtu, në datën që shohim në ekran. A ju kujtohet, dëshmitar, që jeni takuar me zyrën e prokurorit të specializuar këtu në datën dhe në muajin që është në ekran? Po, po, më kujtohet, më kujtohet, jemi taku. And witness, do you remember? Dëshmitar, këtu është vetëm një datë në fakt, po a ju kujtohet që me ZPS-n jeni takuar disa herë atë muaj, atë vit, më falni. Your Honor, unless you'd like... Të ndëruar gjykatës, unë nuk mendoj që është e nevojshme të tregoj dëshmitarit edhe pjesë e tjera të intervistës, sepse dëshmitari sapo e konfirmoi që është është takuar disa herë me ZPS-n, gjykatësi në rregull. James Patch, ju lutem hiqni dokumentin nga ekrani. Dëshmitar, a të kujtohet që të dham mundësin t'i bëjë disa sqarime deklaratave që kishe bërë për para javën e kaluar? And do you recall? Dëshmitar, të kujtohet
që bëre disa sqarime tek deklaratat e mëparshme? Do you recall? A e mban mend që këto sqarime dhe disa korrigjime ne i shënuam në një letër, të cilën më pas u lexuam ju sërish? Subject to the duke marrë parasysh tani korrigjimet tek ai shënim. Informacioni në dokumentet që pam sot dhe deklaratat e tjera të ZPS-s është i sakt dhe i vërtet me aq sa keni ju dieni dhe me aq sa besoni ju? Po, duhet jetë. And again, sa... Dhe njëherë, duke marrë parasysh korrigjimet të ai shënimi që përmenda unë, dokumentet që pam sot dhe deklaratat e tjera për ZPS-n, a pasqyrojnë saktësisht çfarë do të thonit edhe sot për ngjarjet që gjenden në këto dokumente? Your Honor, I'd like to seek... Të nderuar gjykatës, tani kërkoj pranimin e deklaratave të mëhershme dhe provave materiale shoqëruese. Numrat për katës të këtyre dokumenteve janë të përcaktuar në shtojtësën 1 të shënimit përgatitor 1, si dhe në poshtë shënimin 47 të vendimit të trupit gjykues me numër 0901, gjithashtu kërkojmë pranimin në shënimin përgatitor 1, që mban numrin 0, që mban numrin 121195, vërej që 2 a 3 nga këto materiale janë pranuar tashmë, qysh kur ka dalë vendimi i trupit gjykues, dhe nuk është nevoja që të ripranohen edhe njëherë, apo që të marrë një numër tjetër të provës materiale. Any objection? Gjykatës ka kundërshtime? Mishetiq. Nuk kemi kundërshtim me përjashtim të kundërshtimit që kemi dhënë në përgjigjen tonë sipas rregullës 154. Të shoqëtojmë të them për proces verbal, që sa u takon mos përputhshmërive mes deklaratave, mendojmë që dëshmitari duhet të bazohet në deklaratën më të fundit dhe mendoj që prokuroria do të mbështetet në deklaratën e më të fundit të dëshmitarit kur të bëj pyetjet e veta. Faleminderit. Gjykatës, e kundërshtojmë. Rrëzohet. Ekipet e tjera? As që nga ndryshme kundërshtimet që kemi bërë më përpara. Gjykatës, në rregull, materiali 05175-05170, red 2, bashkë me përkthimin në gjuhën angleze pranohet. Sekretari, materialet me numre provës materiale 01238. Gjykatës, atëherë. Materiali me numër 05175 deri në 05170-3 bashkë me anglishtën pranohet. Sekretari me numrin P01329. Gjykatësi, materiali me numër 05391-3 revised bashkë me anglishtën pranohet. Sekretari e të merë numrin e provës P01240. Gjithashtu janë 7 pjesë të kësaj prove materiale, pra 05-3-1-1 pjesa 1, me numrin P01-2-4-0-1. Pjesa 2 e të njëjtit material, me numrin P01-2-4-0-2. Pjesa 3, me numrin P01-2-4-0-3. Pjesa 4, merë numrin P01240.4, pjesa 5, merë numrin P01240.5, pjesa 6, merë numrin P01240.6, dhe pjesa 7, merë numrin P01240.7. Faleminderit. Gjykatësi, shënimi përgatitor 1 me numër 121195 deri në 121205 pranohet. Mishetiq, nderuar gjykatës, në faqen 13, në rreshtin 16,
besoj se ka një gabim, basë duhej të ishte thënë që prova materiale pranohet me numrin P01239. Faleminderit. Gjykatësi, e keni fjalën për materialin 051765, sepse këtë tha sekretari. A mishet ish po, po ka dalë ndryshe në transkript. Gjykatësi atë rikërkoi ndjes. Po, ka një gabim numri. E imi në fakt ka numri 1239. Mishet ish. Ju lutem në faqen 13 në rreshtin 16. Gjykatësi kërkoi ndjes. Në rregull, korrigjojeni. Also admitted. Edhe provat shoqëruese pranohen. Sekretari i seancës, nderuar gjykatës, besoj që filluam me shënimin përgatitor që mban numrin RN12195 deri në 12205, që do të marr numrin e provës materiale P01241. If we proceed then with associate exam. Nëse do të vazhdojmë më tej me prova shoqëruese, paqë, të nërru gjukatës për parë se të vazhdojmë me dokumentës shoqëruese, dua që të paraqes për pranim prove gjysore dhe dy dekretat tjera të ZPS-s. Janë në shtojtësën e shënimit përgatitor dhe gjithashtu edhe në vendimin e trupit gjukues. Si kur sa e thashtëm për para, dua që t'i përmend ato specifikisht, sepse janë dekretat cilat janë bërë të njëjtën muaj, janë versionin anglisht dhe në Shqip. Gjykatësi, a kanë kundërshtim nga parët? Parët nuk kanë kundërshtim, kështu që këto materiale do të pranohen si prova materiale dhe do ju caktohet një numër nga sekretari. Sekretari i seancës, dokumenti 053343 vistërë vizetë dhe përpozet verbal shikoj që kanë 4 pjesë me numrat ndryshëm RN-je, do të marrin çdo numra të provave materiale. Pjesa 1 do të marrë numrin P01242.1, pjesa 2 do të marrë numrin e provës materiale P0242.2, pjesa 3 do të marrë numrin e provës materiale P0242.3 dhe pjesa 4 do të marrë numrin e provës materiale P0242.4. Dokumenti me RN05337 vizetë dhe për proces verbal. Ky është dokument i cili ka 3 pjesë, si në versionin anglisht dhe në versionin në shqip, do të marrë numrat e mposhtëm të provave materiale. Pjesa 1 do të marrë numrin e provës materiale P01243.1, pjesa 2 do të marrë numrin e provës materiale P01243.2 dhe pjesa 3 do të marrë numrin e provës materiale P01243.3. Të ndërruar gjukatës, a do vazhdojmë me materiale shëshruese? Gjukatës e po. Sekretari, në regull, dokumenti me RN SPOE 001-2-6-3-6-6 dhe në 001-2-6-3-6-6 do të marrë në provës materiale P0-1-2-4-4. Dokumenti me RN SPOE 001-2-6-3-6-7 deri në 001-2-6-3-6-8 do të marrë numrin e provës materiale P0-1-2-4-5. Dokumenti me RN 043-862 deri në 043-862 me viz e të revised one, pjesa e dytë. Dua të informoj të ndërruar gjykatës që ky dokument ka marrë numrin e provës materiale më përpara P00303 vizetë, megjithatë versioni në shqip që është po 001-2-6-3-6-9 deri në 001-2-6-3-6-9 nuk ka marrë një numër provë materiale, kështu që do t'i caktojnë numrin e provës materiale 00303.1. Materiali me RN SPOE 001-2-6-3-0-7 dhe në SPOE 001-2-6-3-7-0 në versionin në Shqip dhe në versionin anglisht do të marrë numër profes materiale P0-1-2-4-6. Materiali me RN 055-840 dhe në 055
840 vizetë, se në versionin në shqiptar në anglisht, do të marrë numrin e provës materiale P01247. E sa i takon materialet tjetër me RN 055928 viz 01 viz të rë, se në versionin në shqiptar në anglisht, vërejmë të ndërbërë gjukatës që ky dokument ka marrë një provë më përpara të provave gjysore, që është P00844-VZ-T. Së i të F00-316652 dhe në 00-316655, faqa së i të F00-316652 edhe versionën përkatës në Shqip, do të marrë në provën numër në provës materiale P01248. Dhe prova materiale shoqëruese me ERA në SPOE 001-26373 dhe në SPOE 001-26373 do të marrë numërin e provës materiale 1249. Të gjitha materialet të cila u përmendur për proces verbal aktualisht kanë klasifikimin konfidencial. Gjykatës në mënyrë që ta bëjmë të plot këtë që sapo u tha për proces verbal, atë sa i takon përcaktimit të provave materiale, dëshiroj që të shtoj gjithashtu edhe diçka lidhur me shëllimin numër 1, që është dokumenti 1-2-1-1-9-2, dhe kjo shëllim, përgatitor prokuroristën, do të marrë numërin e provës P01241. Me qënë se nuk kishte kundërshtime nga palët, pranohet edhe kjo shëllim i parë përgatitor nga SPS-ja. Mund vazhdojnë, zoti Paçë. Zoti Paçë, në bërë ndërru gjukatës. Do lecoj tani përmbledhjen e deklaratës më pashme të pranuar për këtë dëshmitar. Dëshmitari 03170 ishte një antar i LTK-s që është arrestuar së bashku me një person tjetër. Gjatë transferimit në një prej vendeve ku këta persona janë ndaluar, dëshmitari 03170 dhe duart e tij dhe duart e personit tjetër u lidhën dhe ata janë kërcënuar dhe janë rrahur. Ky është përfundimi i përmbledhjes së shurtur, ndërkohë që në mënyrë që të mbrojmë dëshmitarin, tani kërkojmë që të kalojmë seancë private. Gjykatës për mbrojtjen e dëshmitarit, tani do të kalojmë seancë private.
Your answer will be in public session. Thank you. Sekretari, jemi në seans publike. Gjykatësi do bëjë pushim deri në orën 10:10. Sekretari, gjithë më këmbë. All right, witness. We will continue now. Dëshmitar, do të vazhdojmë tani. Another break at 11 o'clock. Në orën 11, dëshmitar do bëjmë një pushim tjetër. Ta them këto thjesht për t'ju informuar. Zoti Panç, vazhdoni. Prokurori, faleminderit. Duke marrë parasysh që dëshmitari është masa mbrojtëse, duhet kalojmë në seancë private. Gjykatësi në rregull kalon në seancë private.